Dilema e madhe nëse inflacioni, zhvlerësimi i paras për balë rritje së çmimeve do t'ishte kalimtar apo i qëndrueshëm, tashmë e ka marrë një përgjigje. Inflacioni do t'luhatet rreth nivelit 5-6% për pjesën e mbetur të vitit 2022. Po çfarë do të thotë një norm inflacioni deri në 6% për shqiptarët që po paguajnë shtrenjt për ato që konsumojnë prej së paku 6 muajsh? Në këtë rast do ta kemi gjithmonë mbi rritjen e 10%-it. Kjo përkthehet në drejt për drejt në rritjen e çmimeve. Këtë kryesisht ajo që është më e prekshme për qytetarët janë çmimet e produkteve të shportës, produkte ushqimore, karburanti, transportet. Kjo rritje e çmimeve ndikon drejt për drejt në dy elemente. Së pari do të çojë në uljen e konsumit dhe e dyta në cënimin e mirëqenies së qytetarëve. Në kushtet e vijueshme të rritjes së çmimeve, ekspertë ekonomisë propozojnë rishikim në kohë dhe përmbajtje të të ashtu quajturës paketa rezistencës. Elementi i tretë themelëtar që unë gjykoj që është e nevojshme është gjithë përfshirja. Pra kjo paketë nuk duhet të jetë seleksionuese për grupe të caktuara, por duhet të jetë përfshirëse në gjithë tregun. Në qeveria gjykoj që më shumë se sa një dhënie të një kuote ose të një vlere për të kompensuar rritjen e çmimit, duhet ndali frenimin e abuzimeve që bëhen tek çmimi dhe në këtë mënyrë ata përfitojnë të gjithë qytetarët. Rritja e çmimeve të shqiptarët ndihet më shumë se te popujt e rajonit apo Europës. Kjo për shkak të strukturës së të ardhurave e shpenzimeve. Mbi 60% e asaj që një qytetar merr në një muaj shkon për ushqim, strehim dhe transport, nevoja të cilat janë shtrenjtuar mesatarisht me 20% si pasojë rritjes së çmimeve.